jobb. Oui, un copil. Ouais. C'est là que tu restes le coup et le dos, que la confiance. Oh, papi, que le chef. Vespa. Ouais, alors, et pas de vrai, c'est l'autre. Pila, pila, hara, ftura, ftura, et copil. Bon, bon, as doué, ça te va passer pas bien. Hajt, hajt, sa tjetë, të mëllë e tjena i herë, sa tjetë. Bëllë, bëllë, bëllë. Hajt, që e mërë, hajt, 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 hajt. King, a i një mirë as ju shenja? Njëma gëp. Po pse bre, King, nuk mi ke gjeruese dhe mos teqet se pasha për e njën mu po pëlqe. Po ta me gjeruese dhe tjetër se, ta hi e ka i argonin. Se rajshë doj më ka rritë që këlluku. Qysh, kur? Qysh, kur? Se rajshë? Se rajshë më ka rritë. Mës folë kësi se anë me dojnë tënë. Okay. Jo me full, po, unë e këmbollë video. Mos e shkepë në përshështije në përksin, nuk ka mirë me dojnë tënë mi full të sene. Doj, unë e këmbollë video, ka me qitë në Instagram. A ki ko, po takohemi për një 20-30 minuta dikë. Jo, valat, Kingu nuk takohet me Renzo. Ti asë synet si shëmo, asë synet si shëmo. Morët ko. Po, a po takohemi, a po takohemi, asë po takohemi. U këndu të më bëllë synet. Doi!